Po, selam aleikum. Wa aleikum selam. Disa komente, po jo vetëm edhe komente edhe profesorë universitarë dhe intelektual. Thojnë Juve me kroshave ju financon Serbia. Të janë prej paradokseve që i përdorin faktikisht një pjesë thojza intelektualve, njerëzve dhe më thonë që rabin propagandë. Kur dëshin me isha dhe më thonë muslimant, shqiptarë, të thëshin Serbia i përdor fundamentalizmin islamik për me sulmu Kosovën. Ne në thotë marim pare i Serbisë. Do thot, janë paradokse që nuk mundet njëriu ishë nosh me i kuptue. Nëse është e tillë, kush ka problem me shku në Serbi, qaj intelektuali, profesorin stari, qaj gazetari në Serbi në Beograd, apo na që së në rejnë me shku të më dhonë në Beograd. Konkretisht ju nuk mund të jeni në Serbi? Pa sigurisht dhe më dhonë, dash, kjo është ai problemi. Këne në të akuzonë të mërë pare, mas në këtë më apete gënjeshta dhe më dhonë, qashtë leta, qashtë thjeshta që një verifikimi thjesht. Po dalin se ata që i shajnë muslimanat, ata po marrin pare pi Serbia, marrin pare pi vendeve tjera, sepse janë transakcione kompani që i hapin, dhe më thonë me Serbe, kompani që i hapin me të huj, dhe që vin pare, dhe më thonë, ata i kanë transakcione të dhe shifen, edhe po dalin, kur të sëmë njënë tjetën, po dalin se kush po marrë pare, pi ka po marrë pare. Edhe është një propagandë që nuk shkonë, se dhe më thonë, slavizmi edhe islami, në Balkan përherë kanë qenë dy palë, dhe më thonë që kanë luftu. Në betejën e Kosovës kanë qenë muslimanët Osmanli, Shqiptarë edhe tjerë përball do thot blokut ortodoks faktisht serb, po edhe shqiptar faktisht ortodoks edhe tjerë që kanë luftuar. Edhe andaj kjo logjikë e argumentimit nuk qëndron edhe nuk ka aspekt sepse nuk është akuzë e re, është akuzë e vjetër me dekadat që kanë përdorur, jo Serbia i pagon, jo Irani i pagon, jo Anglia i pagon, jo kë i pagon, domthonë çdoherë që dikush paraqitet me një ide në favor të shqiptarëve, në favor të muslimanëve, këtu ne ata mundohen me luftu edhe një pi argumente që përdojnë është ka pagun të i dikush. Ne do t'i vlerësojmë mendimet edhe veprimet. Edhe në basaj do t'i ndërtojmë qëndrimet dhe gjykimet. Pastaj nëse spajtosh me një mendim me një veprim, studioj, analizoj edhe kundërshtoj, ama me kësi lloj akuzash as nuk tregosh se je i sinqert, as nuk tregosh se je i përgatitur akademikisht, as nuk është përgjigje që mund të dikush me gëlltit. Me gjithë kësaj propagandën, rinia i kthehet fesë. Djemë dhe vajza. Me gjithë presionit që i bëhet muslimanëve, njerëzit po të shkon me pare, e këshin lonë, mas presionit. Që kam duhet pare nëse në kryon kjo problemet. Për kundazi, ata japin pare, kontribuojnë për kauza, në më dhonë, edhe komptare, edhe fetare, edhe zatë nuk merën me këtë mabet, asë nuk e ndëgjojnë. Edhe nuk japim ku një farë, do më thonë, pozicioni kësaj akuze. Ta është na i përgjigjemi kësaj dileme përshka këse ka mundësi dikosh me këllëtis, më ndryshe është aqë e vjetër, është aqë si përfaqësore, është aqë e palogjikshme që s'ka nevoj edhe përgjigjemi edhe, sepse praktika e përdiqshme e këthimi të rive në fe, e fillimi të faljes për të rive, mulesës e vajzat të rëgonë, se s'ka lidhe me pagesë, po ka lidhe me bindje. Sepse qaj muslimon njëri që po falet, po ka probleme, që probleme? Ka problem shkollim, ka problem punësim, ka problem në avansim. Qaj vajza me shami, ka problem shkollim, ka problem punësim, ka problem në avansim. Në paskon që merë pare, që kesh duru këtë presion që i bëhet, pasin ka shoqëria, përshka këtime propagandave të rrenjshme në madhon që i bëjnë qarqe tila, dasha keqe për islamin, dasha keqe për kombin tonë shqiptar dhe për vendin tonë, adhe unë tonë. Neve në paguën Allah, gjithë. Po, kjo nuk është më pagesë, sepse dhe gjua e pagesës të këta njerëzi është gjumë materiale. Ata i gjukojnë mësliman nga prizme e vetë, se ata paguan për punë që i bëjnë më nëndëse edhe besimtari i cili është idealist, edhe i cili i bëjnë punë të mëdoj, edhe i du të më paguit, bëjnë se së mundë të papale me punë në kërkosh, ja, ja. Po i themi ati edhe qifti ti se ka njerëzi që punojnë për kauz, për ideal, ata jetën e japin, pare s'presin, e presin shpërdimin e Zotit, jesese, e shpërdimin e Allahut, i vjen se cilit veprë mirë. Allah shpërblet. Amin.